ndihma reciproke ndërmes muslimanëve. Ti ndihmojmë njëri me çfarë që kemi mundësi me ndihmu. Që për shkak se nuk kemi më të shenjtë, vallahi keq ka kemi, më i shenjtë për ne është një musliman që falet. Më i shenjtë është ai. Se pasuria jon, se autoriteti jon, se pozita të gjitha. Andaj në qofë se kemi mundësi me çka do të qofë të ndihmojmë një muslimani, duhet ta bëjmë këtë. Njëherë nipi i Aliut radiallahu anhu, Hasan ibn Ali, ibn Hasan ibn Ali, që të ka pasamre? E kanë quajtur Zeynul Abidin, stolia e adhuruesve të Allahut azza wa jalla. Ka qenë më të vërtet njëri i mrekullueshëm. Ai natën u ka bartë muslimanë fukara miell në qafë në shtëpinë e tij, nga se ka pasur holla. Dhe u ka lënë para derës, nuk e kanë ditë kush po ju ndihmon. Kur ka vdekë Zeynul Abidini dhe e kanë la, kanë pa gjurmë të thazve të millit në krahën e tij dhe fukarat e kanë kuptuar se një nat nuk po vjen milli, dy nat nuk po vjen, e kuptuan se kishte qenë prej filanit afër. Një ditë ky njeri kishte hi tek një musliman dhe kishte pa duke qajt. Unë shpresoj që spaku ky shembull më na mbet mend, vallahi për mua sonte është mjaftueshëm atë. Ja ka vlerë që për këtë shembull të vinë nga Mitrovica. Për mua. Ka hi një ditë Hasan ibn Ali tek një musliman, e ka gjetë duke qajt. I ka thonë, ma ju bkike, ja ehi, qëfar të bëni të që qash, vëllaj, me pa musliman të kajt, nuk ka punë e thjesht. Nuk ka punë e thjesht, kjo për ata që kanë zemët të gjalla. Ka thonë, qëfar të bëni që të qash, vëllaj, dashë. Tha e dujunja, ehi, borqët e vëllam, borqët më kanë garkuar, ju borqët e lukseve, ju borqët e keqëpërdia. Po borxhet për zor, ka pas me vërtet zor që të merr borx. Thot, më vjen turp dal në xhami të falem o vëlla. E kam humbur namazin me xhamat për shkak të borxheve. Më vjen turp qëndroj mes njerëzve në saf për shkak të borxheve. I ka thon ai Hasan ibn Ali, jam të kryme o vëlla. Jam të kryme. Përfundon borxhet. I tha, po ti nuk din sa janë o vëlla, ti pyet njerëz sa. Pyet njerëz sa. Thot, s'është më rëndësi sa. Thot, ç'kjo është më rëndësi vëlla. Ka thonë një latë në faqën tënde, është më e shtrajnë për mua se këtë bota. Këtë botën e japë, nuk dua ta shërlotin në faqë. Kontributi musliman, djenja, shëntria. Ma e shëntë për neve që një musliman të falë të rahat, mësë këtë galën e ilaceve, mësë këtë galën e bukës, mësë këtë galën e borqeve, se së ne të kemi më ndërsa milionat e tjera. Për të semërt e gjalla. Mirë po. Sot ne pyesim dikën, si ki hallin këtu, si ki hallin këtu. Sa ar pyetim ne në vëlla, apo mund falësh rahat? Mos kini pengesë po të pengon kur po thosh Allahu Akbar, sun nuk po mund të koncentrohesh sa duhet nga se i ki me dikon tjetër. A ka këtu diçka që un mund ta hjeku, që kur i drejtohesh Allahut Azza wa Jall, ti drejtohesh me koncentrim të plot. Në çështë ti e hek muslimanit një barr në shpinë, që po e rëndon në adhurimin e tij te Allahut Azza wa Jall. Çfarë të mërmëron Allahu me ty? Qëfar të mërmeni? Ju e dini, a njëri që ka e së rrugës, e ka par një qenë, duke lpirë token nga etja madhe, ka zbrit në bunar, ka marë në pus, ka marë uj për veti, e ka mbush pastaj këpucën e ti dhe i kalon, qenit i kalon, falë një shprejë, qenit i kalon, apo uj, qenë. Allahu Gjellorej ka thonë, do të paguim për këtë, ja, do të paguim për këtë, nga se Allah është e kam një shekur, falenderus, ti një më në robëve ti, të falendran, të falendez robë jam që i ndihmove, ja shpagimi. Kër ndihmon një muslimani, ti nuk ndihmua ti, jo, Allahu Gjallala ka thonë, men dhe në ledhi, ju kërjedullahe kardën hasene, kardën hasenen, fe ju daifahu lehu adafen këthira. Kjo shprej është mahnitëse. Allahu ka thonë, kush është aj që jep Allahu të bërqë? Ne ti jepëm Allahu të bërqë? Po, kardë ka qëjtë, bërqë. Kush është ai që na jep në bërsh, t'ia kthejm shumë fish, nga se në raport me Allahun s'ka kamot. Ja jep në ti kthen 100, s'ka kamot atje. Ndihmën që ja bën robit ti, ai e ka marr për si, do bërsh jemi është, un ta kthej. A nuk ka thënë Allahu hadithin kutsi, ditën e gjykimit, abdi robi jam, kam qenë i smurë se më ke vizitu. Thot robi, o Zot, po si smurë është ti vën te Rabbul Alamin, ti je Zoti i gjithësisë. Thot ka qenë një rob jam i smurë. Po të kështë vizitu, do të më gjeshe mu të kaj. Një robja mi ka pas pun të keq. Pse, më thonë, Allah i thëtë, abdi, kam pas nevoj për buk, për pasuni, pëse s'me epshe? Thotë, ja rab, entel gani,
ti pan varë një I pasën, si u varë prove ti? Thët ka qenë një I varë, që patë nevoj për parën e tuja, po tja e përshati do të ngjeshet e kaj. Kështu ti kuptojmë dhënjet, raportet mës muslimanve. Mos të kuptojmë në që se japëm dikujt, se I kemi bo mirë, jo, po të kuptojmë një shansë të madhe, një derë të madhe që Allah në e ka hapë për t'hi bërsh të ka Allahu I mërnuar, atëm. Ka trokit një dit një musliman në derë një djetari dhe ka dhënë o hoqë, vëllahi jëmë zarë, vëllahi pun të keq I kam, a ki mundë si dy grash bërsh me midhanë. Je ka dhënë, a I kanë zirë, ka dhënë qesë, I ka pas pun mirë. Ka dhënë gjezak Allahu khajren, Allahu të shpërblev me të mira, ka dhënë bel gjezak e ente, ty shpërblev të Allahu me të mira. Pse? Ka dhënë nga se ty Allahu t'i ka borre së dyja. Ti kështë e marrë dikun, po elhamla që Allah më ka zgjidhë mu me t'i dhënë, jo atjetër në pëtën. Që ka qëfar kuptime më mahnice. Andaj, aj që merë nuk poshtrohet, aj që ka nevoj nuk nënqmohet, për kundra zi, merë edhe është krenar të kë muslimant. Kështu muslimant jepin, shiko tjertë I jepin, pasaj e përdhosin për toke. E përdhosin për toke, kështu tjertë jepin. Dosa ne jepim dhe eruj muslimanin, nuk e përmendim, nuk e nënqmohim, nuk e përbuzim, nga se nuk është problem aj, më rëndësirë se kemi qelën e dirët e ka Allahu Gjellar Gjellali huapën. Ande ndihma reciproke, me qëka të që kemi mundësi, ndihman I muslimani. Kjo, me dëvërtet, do të në ndihman dhe do të ushqen raportet edhe unitetin mës muslimani vapën.